Jemi jashtë në ambientin e jashtëm të Klan Arenës, për ndryshe këtu po duken disa super, e kemi një traktor, e kemi një anije dhe një produkt tjetër që pas pak Vigoani sigurisht do të na tregoj. Më sakt, dua të ju informoj që Super Viva ka organizuar një super loj shpërbluse, cila ka startuar para disa ditëve, tashmë loja është aktive. Por, cili është koncepti kësaj loje, kemi Vigan Drinin, menageri marketingut në Super Viva, Viva që vjen për të na njoftuar dhe treguar në detaje. Vigan, mirë se erdhe. Kam shtëpiza që nga e treta se tash u e shoh. Vigan, më trego më së pari çysh çfarë koncepti, për çfarë koncepti të lojës shpërblyese po bëhet fjalë? Po, koncepti i lojës shpërblyese është shumë i thjeshtë. Klienta që vijnë Super Viva edhe klienta tjerë që vijnë Super Viva për me ble e kanë shumë të lehtë me sjellin pjesëmarrës lojës shpërblyese. Së pari duhet me blejnë mbi 20 euro me i përzjetëri brejnë dhe pjesëmarrëse të lojës shpërblyese dhe pastaj e fitojnë një kupon, ku natë kupon kanë mundësi me fituar aty për aty, nëse e gërvish kuponin së pari, pastaj pas gërvishjes, nëse nuk fiton asgjë. Ka shumë impakt që po, kupon vegan po, kjo është kuponi. Kuponi gërveshës, edhe emri kampanjës është me qëtash, për arsye se klienta që vinë Super Viva me qëtash kanë mundësi blenë horqin, edhe me qëtash mund me fitu njënën për shpërblimeve, ose prej shpërblimeve instante që janë iPhone 12, MacBook Pro, Apple Watch, edhe shumë shpërblime tjera. Pastaj nëse nuk fiton asgjë këtu për mropa, për këtu, kthehemi për mropa, ku e kemi klientë e shënën emrin, mbi emrin, adresën, numrin e kuponit dhe numrin e telefonit, ku mundet me kanë një pjesë për me fitu njënë për këtyn e tre shpërblimeve. Edhe pasi që mundet me kanë njënë për tre shpërblimeve, na e kena kutia të ku vendosit kuponin pik, klienti ka drejt me lujt për cilin do, se për arsye se është ndome në pjesë-pjesë, dhe më thonë, është ndome veç për traktor, veç për anije. Numri kuponit? Jo, kuponi, kutia ku vendosin shpërblime, kutia e vendos, aty pastaj lunë ose për anije, ose për traktor, ose për kam shtëpis, dhe më thonë me në dëshirën e klientit për cilin shpërblim për dënë me lujt. Vigan, e kujt ka qenë kjo ide, sigurisht e stafit të juj që me i sjellë këto tri shpërblime shumë interesante dhe shumë të mira. Ideja ka qenë për me bësh një lojë shpërblyese më unike, me diferencu prej kompanive tjera që realizojnë lojë shpërblyese. Na kena vendosë diçka që nuk u bë më përpara, diçka që ju pëlqen klientave më shumë, edhe më jep mundësinë ata vetë me zgjidhje, nëse dojnë traktorin, nëse dojnë anijen, apo nëse dojnë kam shtëpizën. Edhe besoj se cilë shpërblimeve është më unik se tjetri. Shpërblime shumë interesante, por sot kemi me i tregu edhe kemi me i sqaru specifikisht se cilën, që cilat janë, po them, karakteristikat e këtyre tri objekteve cilat i kemi të ekspozuar a këtu jashtë, është një traktor, është një anije dhe një kamp shtëpis që tashmë Super Viva zyrtarisht ka hapur para disa ditëve lojën shpërblyese, shumë e thjesht, edhe një sqarim të shkurt, si të bëhemi pjesë e një loje të tillë shpërblyese vegan? Shumë thjesht, siç e përmenda më herët. Edhe një sqarim të shkurtër. Blen mbi 20 euro, merr pi tri prindave pjesëmarrëse që janë të etiketuar në Super Viva, e kanë një etiketë ku ka thënë ky brand është i lojës shpërblyese. Pasi që i blen tri prinde, blen mbi 20 euro e fiton një kupon. Blen mbi 40 euro e fiton dy kupona, 60 euro tre kupona e kështu me radhë. Edhe pastaj i gërvish më pasori me kësyra ka fituar aty për aty diçka, sepse ju jepet të gjithë klientëve Super Viva, edhe me fituar aty për aty, nëse nuk ka fituar ndonjë gjë aty për aty, shkoni mush kuponin, shkon e vendos të kutia kuponave nëse dojnë me lujt për traktor, anije, apo kam shtëpiz. Ty kësha pas ma afer publik i dashur, ty kësha pyt për cilën jeni, po që tash na po i provojnë vetë me veganin. Vegan, nuk e di ako me pas mundësion e me hypë qëto, për shkak që jëmë pa përshtat shumë vesh, ndoshta mund është ti me hypë lartë, po ta japë mikrofonin, na trego për isë lartit se cilat janë karakteristikat të kësaj anije, cilën e keni sjellë si një nga shpërblimet kryesore që Super Viva dhuron për gjithë blerësit ose konsumatorët e saja. Po ta japë mikrofonin, në më trego në detaje se qëfar specifika ka kjo anije. Kështu, anija e ka i nxen në bordin e saj 10 persona, ku kjo anije është veti prodhimi 2020, është amerikane, Sea Ray, 190 SPX. Anija është 4500 kubik, ku në kilometra në orë mund të më shku deri në 80 kilometra në orë, ku në deti 80 kilometra në orë janë bajagje shumë, ma shumë se me kerë, edhe i ka rrëth në 190 kuaj fuqi, është një anije që me thonë modeste. 80 km në orë. Mashallah. Po në deti 80 km në orë janë shumë ma shumë se sa në veturë. Sigurisht është një shpërblim
biznesit e Joes shpërblyse. Më trego pak më shumë, jep na pak më shumë detaje. Kështu, përndryshe ani ja ka edhe zërimin, ku mund vëlçu muzikë, pasta i ka këtu farë pjesë ku mund më vendu shondat, ajo pjesa për para, së përdi sa përshjet në kamerë, e ka edhe një pjesë për para ku mund në mullë edhe disa persona, 10 persona. 10 persona, kuat. Bagi, është shumë. Tani e ka edhe qodrë, ndërsta këtu së përshjet, ku më bëllot kejt ania edhe për mu mbrojt nga rizet e dilit. Vigan, po e shohim pra që është një anije super anije, cilën po e spjegon edhe Vigani në detaje se çfarë ka edhe cilat janë specifikat e saj për sa persona është. Hajde po vazhdojmë pak tek kam shtëpiza. Edhe kam shtëpiza është njëra prej shpërblimeve tjera e cila po dhurohet nga Viva, kështu që po futemi brenda pak. Sa shkojmë në anën tjetër. Për anën tjetër, hajde për anën tjetër. Shumë interesant edhe shumë e mirë po duket. Shohim brenda pak të hapim? Kjo një kam shtëpis ku... Wow! Melquen e zinë elektrike. Pastaj melquen... Hej, unë e mos dalë për këtuhet. Vigan, një kam shtëpiz e tilë, sigurisht edhe vlera saj që ndoshta është e rëndësishme ta tregojmë shumë, vlera saj është gogja e madhe, si e anije, si e kësaj, po ashtu edhe traktorit, po qenë ka e plëtsume, po më duket me gjitha. Po, anija është për 6 persona, dhe më thonë këtu mund me fletë 6 persona. Kjo tavolina që përshumë na, ngritët lartë, që gëtë kjo penaltit, mund me fletë 2 persona. Po. Kjo lëqohet nalt edhe zhdryp kjo penaltit pusht, vendosën këto sëngjera tekën këto edhe shtrijet këto, bëhet edhe për 2 persona. Edhe nalt është për 2 persona edhe 2 persona këto. Vesh një sekund, a të shkojnë pak edhe të pjesa po. Mbra pa qëtë, se përshë diçka interesante, që po mduket si mës me hypon e kur në kam shtëpiz. Hajde. E që kjo pjesa e krevatit? Po, pjesa e krevatit për funi është depo e kam shtëpizës, ku këgja është hapsire e modhe. Tani kabina posedon edhe tush kabinën, tualetin, që të e ka frigoriferin mbrapa pa teje. Këgja është... Një shpi e vogël, një shpi jo e vogël, po këgja e modhe me veti ku do që shkonë. Një mini shpi kisha me thonë se kja dhe kuzhinën, ku më nëshme përgadit u shqem, do lopat, këtë pjesën e lavamonit, gjithë sen, për ndryshe kam shtëpiza bidalim, kam shtëpiza e tjera që e ka një veçuri, ka edhe klimën e vetë, dhe me thonë posedon edhe klimë, që nuk është shumë e specifikume në kam shtëpiza e tjera, kjo ka klimën e vetë, edhe, qështu, është këgja një kam shtëpiza. Vikan, sa banesa e milotet. E vërti, së po ditë, ashtë e këmë po banesën e në milotet. E qëto që a janë? Dolapa. Këtu dolapa. Po më duket plot dollapa. Me pyet, nejse, miljot. Po më gacmon me pyetje, pyetë uranin po. Sa e ka banesën e madhe. Po e shohim që ka dollapa gjithandej në fakt. Po. Edhe është shumë e akomodueshme, është shumë e rehatshme. Tha që është për 6 persona. Po, për 6 persona. Domethënë 6 persona mund të udhëtojnë me shkum pushimin me tonë Shqipni. Për Shqipni e di që ka edhe vene ku apo stafat ku mund është munon me kam shtëpiza, se kam shtëpiza po se të në rrymën e vetë, që duhet më mbush, duhet me e ka edhe pjesën e rezervorit ujit, i ka për ujrat e zeza, e në ato vene ku jam për munon në Shqipni, ti ofrojnë këtu mundësi, do më thonë me mbush me energji elektrike, me mbush me uj, me shpraz ujrat e zeza, edhe pjesën tjetër që e ka kam shtëpiza. Pi kërse telefoni Viganit, me njëherë të interesumte, me qenë pjesë e loje, sigurisht. Hajde Vigan, po shkojmë pak edhe të traktore. Traktori është edhe një anë i prej tri shpërblimeve. Thash ma herët që to tri shpërblime nuk i kom pa në herë në loj shpërblimeve, kështu që po më vjen shumë mirë që keni zgjedhë diçka ndryshe, keni zgjedhë diçka tepër të veçantë për me ja bashku, po them edhe për me i gzu konsumator të regull të Vivës. Traktori është një traktor të më thonë për një familje që mirët me bujqësi. So për këmë informat atë ashtë të dhënën specifikisht nështë të mëjmë ja ujtë diçka në traktor se nuk është shumë, po i ka 47 kuaj fuqi, viti prodhimit është 2019, është një traktor me kabin dhe qëtu specifikat janë kryesisht që kërkuhen mas shumë të i prej bujqëtorve që mirën me bujqësi. Dhe më thonë është, që është më rëndësi është i ri, traktori është viti 2019 edhe gjdo sene ka 3.
A ka air condition kë? Air condition nuk ka. Pak, të ka bëzhego, po së po di, ata jenë mësu ndështë a bëqit. E din ma mirë që shumë e bu ma flanë mërena. Shumë i lezeqëm edhe po besoj që është shumë i përshtatë, shumë sigurisht për ata që punojnë togat e tyre. Unë po hypi pak, po t'alo okay. Mikrofonin, pa problem. Pak nuk është komod, po... Traktor mo, juuu! Po e sho që është shumë ja komodushëm edhe po më ngucim pak regjia, po ma bëjnë që shumë po të shkon, apo më shkon vegan. Në gjyra e kuqe shumë i njohë. Në fakt, shumë mirë edhe po më vjen tepër mirë që po ofroni një produkt të tillë që ka me ndiku në prodhimin ose në, po them, në funksionalizimin e tokave bujtësore, kështu që uroj ta fitoj i duhure, gjithsesi. Po sa na e kena bu, e kena lonë mundësin klientat, për atë arsye na e kena lonë mundësin klientat e supervivës me zgjedh vetë. Nëse dojnë për traktor, nëse dojnë për anije, apo kam shtëpis, o është në dorën e klientave... cilin është problem me zgjedh. Kështu që besoj që kemi fitu i duhurin. Atë një maj se... Atë një maj se më përzohësh. Amen. Opa. Se u tu ta përzohën. A vishë e prisë traktori nuk o për mu e që vegan. Ani, a do me thonë, shpërblimi edhe best këto, ose maj mire, edhe pse që trijat kanë funksionin e tyre dhe sigurisht kanë mjë punë shumë atyre fituzve. Tri shpërblime shumë të veçanta, tri shpërblime fantastike, po i lëmë këto, a do një milion në obër të klionit? Pilojnë atë disa kërinë emisionit, a ne i qojnë atë klient atonë për mi po, mujnë me ordë, mi vizitu pikat e supervivës, mi po, me him rena në kam shtëpis, nëse dikush veç dën, ose në traktor, apo në anije, kena mundësin me ordë klientat, mi po shpërblimet edhe vetë. Edhe ndoshta është kismet na njëri prej tyre me fitu kur si dihet. Këto keni më ekspozuar te vendet. Mesht jam të ekspozuar në pikat e supervivës. Për momentin kam shtëpiza është në superviva në Fushkosov, ofër rrethit, kurse traktori në Xerc dhe Ania është ekspozuar në magistrale në Ferizaj, superviva magistrale. Besoj që ke klientat e Ferizajit e din ku janë këto pikë, ku është pika e supervivës ku gjendet Ania. Kur ka më bo tërheqja e shpërblimeve? Tërheqja e shpërblimeve, ale nuk e kena definu ashtu sakt, por pritët më bo tërheqja vitin tjetër, shkurt mars, qatë periud. Ko më bo, tani në klan Kosova, sigurisht që kena më bo tërheqja në live, ko me konë gjithë shka transparente, kanë më morën kuponat që janë tërheqpi pikave, kanë më shprozë më një venë, dhe tërheqja ko më bo krejtësisht transparente. A shkojnë në studio? Shkojnë asë pak shtoftë. pak o shtoftë që tashte. Po njëse me drejtë studios, po shkojnë a me pi do ujë se e mi lodhë të folë me veganin, të e tregu ndoshta gjitha karakteristikat edhe veganin për këto tri super shpërblime, thash shumë të veçanta që si kemi po deri sot, që superviva po i dhuron për klientët e soja. Vegan edhe një gjë tjetër, kjo do tjetë një rangë, Njësë që ju të cjellë një ende... Po, në, nështë që përmë vazhdu trendi i kësi loja shpërblyse që kanë me qenë... Se lu që fami... Po, besoj që kjo ka me qenë njëna prej nismës vegan që ju me vazhdu me bo dhe loja tjera shpërblyse? Po, na veç se kena pos loja tjera shpërblyse, po kësoj herë na e kena thyë ato që me thonë tabun për me bo loja shpërblyse ma interesante. Edhe me e shpërblime ma interesant. Besoj që superviva edhe viteve tjera, dhe vetë me posë si kamponjat mdoja që kanë me bo buj me shpërblime të veçanta, shpërblime ndryshme, që nuk kënimi po në kompani tjera që kanë me dhuru. Na e gjena këtë zgjidhje, kështu që bohemi mirë edhe me mikrofona se kjo s'po bën mu. Vegan, faleminderit shumë, është kënaqësi që të patëm edhe uroj që gjithçka me ju shkumbar, uroj që gjithçka tjetë ashtu që shë keni planifikua dhe ju, dhe ju presim prapë. Faleminderit shumë për ju e për ftesën, që na dhatë mundësin me ju
me au jam detoje, më kallzu klientave tonë detoje për shpërblimet, I presim këtë klientat me na vizitu në përpika, me lujnë lojë shpërblyse, edhe me fitu njënën për shpërblimeve, cëllën t'ja u dënë qefi. Faleminderit shumë, me zes po presim me I po edhe po, me I marë mendimet, emocionet e atyre që do të fitojnë, shumë shpejt do t'jetë tërhesja shpërblimeve, sigurisht që Superviva do t'alë me një komunikatë zyrtare, t'falenderoj shumë, edhe na kena shpërblime këto. Okay. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Mund